Urdhëro, merr facolet? Kallu më në i thënë ashtu. E, tash e momenti që... Facolet ma normal është. Po, pak normal. Hajde, hajde. Pallu ma është brendi. Hajde ta zgjidhim, hajde ta zgjidhim pra. S'ka ki po pamper, tha? Pamper është... Ndash me korë mas vesh. Brend. Po jam më i rrugë. Linda, do? Unë të... Unë më prishi ratin për ty. E ojë më në fund. E ojë. Prof! Pse ashtu? Respektoj jashtëzakonisht mendimin e tij, edhe nuk... A vesh po do me na shti? A e shef si, a e shef si, a e shef. E thot, e respektoj thot se ta thot në sy. Edhe unë luftoj për atë që është e pa drejt. Nuk është e drejt me fol me syve. Prufa ka thonë që mu më do ma shumë ti prej femnave. Po e bënesh. Se dashnia kategorizohet normal prej trejave, ty të kom favorit. Jo! Ndigjomë. Prej krejtve, jo, jo prej trejave, me mu s'ka. Tha, urna, ty tash i du ma shumë ti këtë e kom gjanë, për të kalumen që e kemi, se ju s'keni vite për shembull se sa kom me këto unë e njoftësi. Do me tha se më do ma shumë ti. Jo, normal që të du. Po pa tjetër do të më kategorizu. Po. Tash, nuk muj me një thes, një ushti. Urna! Urna! Jo, jo, ngriva, po thoshe për Po! çfarë te sfilata. Okej. Fal! Unë e video. është ajo krejt poshtë, në fund. Video, në një koncept kështu. A dhe që kishmi bo një, e kishmi bo një emision, Real King Extreme. E merr dikën, edhe ja, kit ja ndron kështu. E kam propozuar, po më thanë që është formativ vjetë. Okej, këna me bo ma modern. Po, E bom ne, ose e bën bën kanal tonë? Qa është? Në kanal tonë. E kam propozuar. Po? Po është shumë i bukur të formativ i bukur. është televiziv, do me thonë që Po, në do me thënë- televizion nuk shkon tjera Po formate. ndryshimi është për shembull ka qenë formati vjetër, si Brutto Natroccolo, që merr dikën edhe transformon, Qartë. me make-upin, me flokët, me gjitha me pamjen. Po, ka qenë thjesht formati televiziv, kurse në rastin si on, që jam make-up artist, do ishte më bukur, do me thënë që, po ajo pjesa do bëhet, po pastaj do me thënë, femra, vajza, zonja në fjalë, gjatë asaj javës dhe ditës sa do duhen për të gjitha transformimet e bukura, do të thënë, asaj do t'i mësoja si ajo ta mbante veten, sepse shumica e zonjave, mamave në shtëpi kështu, nuk kanë mësuar kurrë edhe nuk kanë kohë, kështu që të mësojnë si ta mbajnë atë transformim, se ndonjëherë me vërtet nuk din, jo në të keqe, po se si ja kanë idenë, edhe thjesht frika. Do të thënë, diçka Jo, shumë shumë koncept i ndryshe. mirë. Jo, kështu në ide si... E di emisioni, e di. Moda, heci, apartamenti... Akoma s'ka nis ditët e Shumë qetësisë. gjëra, Të për marrë të shembull. nisin. Tamam. Po prandaj pyeta për çfarë? Unë të kish shku shumë. Besom. E u zhynë investim shumë Ka në studio të ekzistuar vogël. se shumë persona nuk din ta binojnë, për shembull edhe mami im. Pyet 300 herë edhe se i ka të gjitha të mira, Po dhe? si ta ves, ta shkon kjo me këtë, do të thotë Amo ato gjëra shkon kështu, shumë Real King lezetshme, Extreme, po tem, si personazh, tip top, kështu bash, se njerëzit vinë edhe pi personazh, a kupton? Kjo Po, se ajo ndodh për shembull edhe në TikTok. Po, dhe, rregull. Do të thënë, thjesht sepse ta shohin ty, e duan dhe e kuptojnë. Fix. Se edhe formatin e TikTok-ut e kam pak ndryshe. Videot e mia s'janë 60 sekonda. Janë gjitha Ma të gjata. 10 minuta duke Po normal. A ke bë kështu tutorial? Si? Si me e bë Për edhe ADV. Ha? Për ADV. Real King për Extreme, reklamë. kështu, një emision. Jo, për- Shme të ly, shikon më herët dhe shme të ly tash, apo di? Viewsa. Jo, në Itali kanë hequr. Ah, E kishin. Edhe në Itali. Pa, po, e kanë hequr. Tani kanë ngjetur në Francë dhe diku tjetër. Ka subscribe. Po prapë se prapë E, Alba? varet. A ke ti me pagu me? E kisha, se hapa nëpërmjet një akaunti një kushërisë time në Angli. Funksiononte mirë, ama s'ka më TikTok, se s'kisha më nerva. Jo, Kam po vetëm shikimet WhatsApp, janë ndryshe, sepse Instagram. unë e kam Si me e TikTokun bë vetë? e Francës, që ka Atë pagesat e vjetë. Prapë se prapë domini është në Francë. Ama nëpërmjet adresave llogarive të dikujt jashtë. Edhe përdor emrin tënd. Edhe është çdo gjë legale, nuk është jo legale. E interesohesh si me i aktivizu ata shumë e lehtë pastaj. Unë s'e kam ba. Merr lek pastaj nga video, nga views, nga like, nga subscribes. Mund të Unë kam blerë njëherë, para janë 3-4 vjetësh, që ka bërë shumë përshtypje. Një video, isha me një dy mikeshat e mia, duke pirë gotë vere dhe ishte kjo. Ale, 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 tin, tirin, tirin, tin, tin, tin. Po. Unë e Klodi e bënëm këto lavanderin, jena të hjerë dhe dhomë zgjumit. Një moment, do me thënë, na e bëj çik helikopterin, thot, ajo, shoqja edhe unë te kjo, fillova, se isha me besht të gjatë, edhe frap, frap një dy herë, tu po gallat. Edhe... 20 sekonda. Edhe? Po flas, kur të maroj, unë do flasësh. Po flas, nuk më intereson. Jena të shku me pastru, vazhdo ti E hodha, nuk e di, 1.2 milion. Hajde pak te zemër, sepse s'po të dëgjoj, të lutem. Se po më dhemin vetë. Me mëngjes, po s'qohet me mëngjes, nuk qohen krejt. Ma mirë sa i na qutë që tash. Jo, jo. kena mu qu edhe për E nesër kishim, ishim relaksu, ma mirë. Unë Eriona e kryetëm Bija Khalifa, kujdes mikrofonin. Dhoma e gjumit se cili teshat kush e ka në shtrat ose për to. Po, hajde, lej, lej. E bënëm tanën, ju thamë, kujna, këtu është tanën. Po, po, Mendoj... Edhe ja bëre helikopter, helikopter, Po, helikopter. 1.2 milion views. Edhe, unë si shifsha fare views. Po, po, Se kisha marrë dorën akoma. Vesh në një moment më thot, se mbaj mend kush më tha, wow, ju kere sa pas ka shku, tha kjo, çami, sa mi? Pa, e fare, vetëm budalli, për zotin, vetëm Me budalliqe. vërtet videot, do me thënë, Vetëm pa lidhje budalliqe. bëhen ekstra virale, Pa. ose kur celebrity, po flasim për Rita Ora, Dua Pa, Lipa, mirë, ato tani, është ato normal. janë, Po, ato po, që kështu, janë, po. Normalisht, Po, ato që bëre ti? video- A? Ë, Ato... Ajkosin. Këtu e kam me. Ë, se nga që e lash aty te, oke. Ja, videot ekstra virale kështu bëhen, ose thjesht kur mashtron njerëzit, që i thua, si të bësh këtë make-upin me 5 produkte. Bravo. Kur s'është, kur s'është e vërtet. E di me? Po, Aty ka dhe pastaj- video, si të pish ujë, e merr shishen, Pa. e hap kapakun, e afron te goja, edhe... Kam Po parë thash, që varet bira, nga unë TikTok formati s'ri fa... Anal? Do mos ta Ja, s'po i njët fort, nashta të ka bo fiksim. Jo, për pastre po do. E çka është? Do shta dështohen. Se kam një kështu Çka është si... domestosi? Çka është domestosi? Për tualeti mos flasim më pastaj. Edhe që ato sa Tualeti unë nuk e di. Ma, zi. Ky ngeli duke ardhur te ne, pale si është këta tualeti. Mirë është apo? Valla e vetë s'jam të e nxona, i konë se është. Buzhi, ke buni nga... Ka, kena gjithë tesha në tualet. Brek. Vërtet? Po, për zotën. Falë shprejën, se se sene, po. Unë njerë Po, kanë rahat më pas pasur njerë se rahat te me ju. lërë rroba se jemi gjithë ata Sepse njerëz edhe je për punë pas e dihet, po na jena më të Edhe thjesht. s'je rahat, e din? Normal. Edhe rroba, po, shumë. Bon, bisha, po, se se di heq. E dhe dhe shka, asaj. Kesh diçka? Shumë. Jebe. Po, pasha zotë. Edhe, Jo, s'po edhe di. këtë në prem kam me ta, kam me ta përdorë. Po, ma, s'po, s'po se më me. Diçka rana? Shumë. Kom shoha? Jebe. Jebe se më. Allah, ba. Që ajo të ka di, edhe ajo tjetra, edhe ajo, Ja. A, dikan e kom shoha? bie në burë. Shë kom thonë? Ne, se mos ta përmend. E, Ja, ja, s'po se. o, ne, okej. Unë e njiva që ashtu. Unë, është, unë nuk të kom nji. Ja, me shoh, s'kom Veç shoh. mu më thonë që ashtu, bro. Ja, ja. Veç po të thëmë ki kujdes, bro, se... Ja, me keq shoh, bes, me shoh, e din shoh me shumë të na, besoj. është. Ke fol frëngjisht, bro. Po, frangjisht unë s'kom shoh, sa e di, që bërqen. Unë po ta them.